Gati jemi edhe për zgjedhjet pjesë perëndimore nëse presidenti pas vendimit gjykatës kushtetuese do t'i dekretojë ato. Kjo është një çështje që pas zbardhjes vendimit gjykatës kushtetuese dhe mendoj që gjykata kushtetuese nuk ka pse ta vononi më vendimin pasi opinioni i Venecias ishte shumë i qartë, do të thotë që brenda 45 ditësh siç e ka kushtetuta, ai duhet dekretojë zgjedhjet. Ne jemi të gatshëm në çdo moment që të marrim pjesë në zgjedhje dhe patjetër t'i fitojmë ato. Por ajo çka un thashësh, qëllimi është pse ky fokus te partia. Në fund fundit Partia Socialiste ka qenë partia që fitoi zgjedhjet, konkuron si parti dhe çdo gjë dhe qeverisja është produkt i reflektimit të interesave politike të shumicës shqiptarëve që ka votuar këtë parti. Kështu që partia është fokusi kryesor dhe partia është ajo që konkuron në zgjedhje në çdo kohë që ato që janë. Komisioni i Reformës Zgjedhore është besoj një komision që në traditën e çdo kohë në Parlamentin Shqiptar ka qenë një komision bipartizan dhe ne pas marrjes kërkesës së Partisë Demokratike shumë shpejt besoj procedurat parlamentare do të vendosin ngritjen e përbashkët të këtij komisioni dhe unë nuk shoh ndonjë pengesë. Ne kemi thënë vazhdimisht që për çështjet të cilat ka një traditë parlamentare që është bashkëpunimi dhe ka një nevojë që kanë dalë dhe disa rekomendime nga raporti i Odirit, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike dhe të tjerë duhet të jenë pjesë e një komisioni të reformës zgjedhore. Partia Socialiste duhet të ndryshojë në kodin zgjedhor. Është shpejt për të folur, mos prisni gjithashtu. Ne presim që do të ulemi në ato tryezë. Jam i bindur që edhe Partia Demokratike do ketë propozimet e saj dhe ne kemi propozimet tona, gjithmonë bazuar në rekomandimet që ka dhënë ose bëjë Odiri në raport dhe natyrshëm për çështje të tjera përbashkëta që mund të krijojmë konsensus. Pa ka një traditë formuar tashmë, ne e bëmë me Partinë Demokratike kur ata nuk ishin pjesë e parlamentit e jo më tashmë që janë parlament dhe ky proces është më se normal.